Teknologjia çdo ditë e më shumë po na bën për vete, sidomos tek pjesa e leximit. Çdo ditë lexojmë në telefon, tablet, kompjuter, ku kemi qasje në mijëra libra brenda sekondave. Por a keni menduar pse libri fizik nuk zhduket kurrë? Libri fizik na jep përqendrim më të madh, nuk ka njoftime, nuk ka shpërqendrime dhe mban mend më lehtë atë që lexon. Studimet tregojnë se lexuesit e librave fizik kujtojnë më mirë historinë dhe ndërveprojnë më thellë me përmbajtjen. Edhe fëmijët e preferojnë më shumë librin e printuar, duke rritur kuriozitetin dhe vëmendjen. Ai t'i jep aromën e letrës, ndjesinë e faqeve që kthehen dhe një qetësi që ekrani nuk e jep. Pra lexo online për lehtësi, por mos e harro librin fizik. Aty gjendet thellësia, qetësia dhe lidhja e vërtetë me leximin.